futbollistët e Besës me fitore bindëse kanë nisur edicionin e ri në ligën e parë. Peanët në ndrejtimin e trajnerit të ri Miftah Rama e mposhtën në shtëpi ekipin e vllaznisë së Pozharanit me rezultat të thellë 4-0. Figurë kryesore ndeshjes ishte Florin Bërbatovsi, i cili në debutimin e tij në fanenin e Besës realizoi hat-trick. Rastin e parë në këtë përballje patën mysafirët kur pas gabimit e papuqit Altin Aliu doli në pozitë ideale për shënim, por në portën e Besës intervenoi mirë Visar Haxhiaj. Në minutën e 16, kapiteni i vendasve Fetim Kasapi asistoi për Bërbatovsin, i cili me goditje precize e kaloi Besën në epërsi prej 1-0. Në vazhdim Peanët ju afruan golit më anë të Fatlum Gashit, goditja të cilit shkoi mbi portë. Në minutën e 36, për forcimi tjetër i këtij afati kalimtar, Dardan Rogova shkëlqyeshëm depërtoi nga krahu i djathtë dhe asistoi për Bërbatovsin, i cili nga afërsia nuk e pati të vështirë ta dërgon topin në rjet për 2-0. Një minutë para përfundimit të pjesës së parë, Robert Xheraj realizoi këtë super gol për epërsinë e Besës prej 3-0. Me të cilin rezultat skuadrat shkuan në pushim. Edhe për kundër e përsis prej 3 golave, futbolistët vendas vazhduan me loj ofanzive edhe në pjesën e dytë. Rastin e pare kryuan më antë Altin Bytyqit, goditjen e të cilit e ndali portieri vllaznisë Shurdhani. Në vazhdim, në skenë doli për sëri, ishë sulmuesi disa skuadrave të Superligës Florin Bërbatovci, i cili këtër shënoj me parabol, duke shfrydzuar pasimin e sakte Fatlum Gashit. Futbolisti, i cili në këtë afat kalimtar është kthyer në klubin e Tijam, Fisnik Papuçi, ishte shumë pranë golit, por goditja e tij për pak përfundoi pranë shtyllës. Deri në përfundimin e ndeshjes, futbollistët e Besës me lehtësi menaxhuan nëpërsinë e krijuar dhe përmbyllën takimin e të mirë të tyre me rezultat 4-0. Në xhiron e dytë, Besa është mysafire Vitis, ndërsa vllaznia e Pozharanit e pret Malishevën.